edhe pak ditë kanë mbetur nga finalja e Big Brother VIP Albania. Produksioni ka ndaluar votat me Kosoven. Kosovarët dhe shqiptarët që jetojnë në Kosovë kanë thënë se nuk mund të votojnë e dobë. Nëse është e qëllimshme apo ka problem sistemi këtë nuk e dim. Por dim që e gjithë Kosova është me Luizin. Po ju çfarë mendimi keni? Komentoni poshtë në komente.